Ky është fshati Yzberisht në periferi të Tiranës, ku që nga viti 1998 me kërkesë të qeverisë shqiptare është vendosur kompania e ushtarëve grek, që nga kjo kohë parlamenti me gjithë kundërshtimin e hapur të opozitës ka votuar çdo 6 muaj për zgjatjen e afatit të qëndrimit të ushtarëve grek në Shqipëri. E njëjta kërkesë e paraqitur sot në Komisionin e Jashtëm Parlamentar në emër të Ministrisë së Mbrojtjes nga zëvendës ministri Ilir Boçka është refuzuar nga anëtarët e këtij komisioni. Ata i kanë kërkuar zyrtarisht Byrosë së Kuvendit që në seancë plenare të votohet për pezullimin e qëndrimit të mëtejshëm në Shqipëri të ushtarëve grek. Qëndrimi i tyre është i pamotivuar, i pabazuar nga ana ligjore, shprehet në vendimin e tij Komisioni Jashtëm i Parlamentit. Të premten pritet që Byroja e Kuvendit të vendosë datën kur deputetët të votojnë për këtë çështje.